Enti Regulator i Energjisë ka nxjerrë për konsultim publik rregulloren e re për lidhjen me rrjetin elektrik, që parashikon një sër ndryshimesh nga ajo që është në fuqi. Parashikimet e reja vijnë pas propozimeve të bëra nga operatori shpërndarjes së energjisë elektrike, me qëllim reduktimin e kohës së ofrimit të shërbimit, kostove dhe lehtësimin e procedurave për konsumatorët. Një nga ndryshimet kryesore në rregullore lidhet me përcaktimin e kërkesave që duhet të përmbushin vetë prodhuesit e energjisë nga dielli për t'u lidhur me rrjetin e shpërndarjes. Rregulloria e re ndan konsumatorët në tre kategori, në varësi të kapacitetit total të instaluar. Kategoria e parë përfshin kapacitetin 0 deri 20 kW/pik, ndërsa kategoria e dytë përfshin impiantet 21 deri 50 kW/pik. Tashmë nga këta vetë prodhues të energjisë, nuk është e nevojshme të dorëzohet projekt i miratuar nga persona fizik dhe juridik të licencuar, teksa pjesa tjetër e dokumenteve përfshin kërkesën, deklaratën e konsumit mesatar për gjatë një viti, propozimin mbi modelin e matësit me dy drejtime, skemën e matjes neto, relacionin teknik, akt kolaudimin e sistemit e të tjerë. Ndërkaq në kategorinë e tretë të vetë prodhuesve të energjisë, përfshihet kapaciteti 51 deri 500 kW/pik. Dokumenti shtesë që kërkohet nga këta autokonsumator, në ndryshim nga dy kategoritë tjera, është leja nga bashkia për punime që kryen me deklaratë paraprake punimesh, sipas vendimit të qeverisë për rregulloren e zhvillimit të territorit. Rregulloria parashikon ndryshime edhe në drejtim të dokumentacionit që kërkohet për lidhjen e burimeve gjeneruese, sikurse janë hidrocentralet, centralet fotovoltaike dhe ato eolike.